Ftoj kryetarin e zgjedhur të kryeqytetit që të dalë para Kuvendit dhe ta bën betimin. Urdhnoni, zotni kryetar. Ky tash e bën këtë, edhe unë e falenderoj. Urime për të gjithë të votuarit në Asamblenë e Kryeqytetit, na priftë e mbara së bashku. Bazuar në nenin 57 të ligjit për vetëqeverisje lokale, me rastin e zgjedhjes kryetar i komunës, bëj betimin ose deklaratën solemne para anëtarëve të Kuvendit të Komunës si në vijim. Unë, Përparim Rama, betohem se do t'i kryej detyrat dhe do t'i ushtroj kompetencat si kryetar i Komunës së Prishtinës me nder, besnikëri, në mënyrë të paanshme, me ndërgjegje dhe në pajtim me ligjin, në mënyrë që të siguroj kushte për një jetë të qetë për të gjithë. Faleminderit. Faleminderit.